Provoj dhe ekurin, fari. Atëre ti si e mendon se i mafër se tani pas nesër Unë asha të Kumanovës. ti edhe mafër partisë ti do vesh atje tani. Ata do përgjigjen me zjarr thua? Se ti vetë dhe djalë. Po, të dy atje. Po si më shtreguan këta tani, ma do shpjegon mua përgjigjen me një minutë. Se Fariu do vej vetë i dytë atje. Se kush ishte i dyti i biri? Edhe i biri po. Tani ma shpjegon mua ti ç'është kjo që ka rrethuar ky dhe si do bëhet molla, si merret kjo më Fari. Shiko, këtu ne duhet të sqarojmë 2-3 çështje që janë të themelit. Do me thënë po ma shkruajnë Regjia që vazhdon puna për montimin gazetari, ka kapur sot momentet kur vazhdon punë intensive. Farim fal. Do të kapim 2-3 çështje që janë themelore. Themelore. Për mua e para është që ne kemi të bëjmë me një protestë të Edhe datës. çështjet e Lulit se Dakor. këto tonat mund të jenë themelore, po themelore Luli ka të tjera çështje. Jo, dakor. Unë do të them të që kjo protest që parashikohet të jetë shumë masive, është protest kundër qeverisë dhe pengut të Edi Ramës që quhet Lulzim Basha. Kjo është çështja e parë dhe çështja themelore. Pa qenë e qartë kjo gjë. Unë besoj që ka lidhje Rama, dhe Rama po të ketë lidhje bën punë e vetëm. Pengu i Ramës. O Fari, nuk duket pak e çuditshme që jetë edhe protest kundër Jo, të vazhdoj 2 minuta, të vazhdoj Fariu se kemi bunkë në lidhje. Se thotë që ky është vazhdimësia e kundër qeverisë. Sa po të flas pak Fariu dhe hyn më një herë. Dhe nuk do të vazhdojmë gjatë. Dëgjoj me vëmendje. Kundër qeverisë dhe pengut të saj. Kjo është Këtë e dim se e thot Saliu këtë. Jo, kjo është themelorja, po shiko çfarë ndodh në mendjen e analistëve. Ore ti si do hysh nesër atje pas nesër vete merr djalin për dorë o zotri tani. Po se ne jemi miq bashkë të flasim apo. Mos në formë tani se thot Saliu e thot po polizuar popull. Tani ti morë djalin për dorë dhe shkove atje. Si hyn brenda më valla. Ai të ka vënë ekur, ka marrë ekurin e botës. Do hyn për dorë, siç do e marrin për dorë do hyn dhe s'do ketë asnjë pengesë dhe asnjë problem. Po se do ne zën sa do një që hyrin der tjetër. Hyrin der tjetër është çështje e tij ajo. Ajo është çështje e tij. Çështja jonë është që ne do hyjmë nga ajo derë që duket. Nga ajo derë që duket, ashtu do të hyjmë, do të jetë një gjë krejt normale, do bëhet një kalim i shpejt i atij momenti, ku çdo gjë. Do të thënë shumë shpejt aty Shumica vendos dhe ushtron të drejtën e pushtetit. Ato janë elemente teknike dhe nuk ka. Ne do ta kthejmë atë nga bunker apo motel, çfarë ka bërë ai, do ta kthejmë në shtëpitë Lirisë. Kaq se ajo me ato ngjyra ka edhe ngjyra moteli. Do ta kthejmë në shtëpitë Lirisë. Dhe gjithë marrëzia e çuditshme e analistëve është tek brava tek ekuri, nuk ekzistojnë ato gjëra përpara vullnetit dhe në fakt Fariu, unë mendoj që Fariu ka drejt në këtë histori me ekur në Kovaçan, Kovaçe, kështu mund të bësh shuri kur të duash. Po çështja është nëse këta ka Saliu ka njerëzit. Ka mbaruar ai film, nuk është janë kot ato. Po ne jemi detyruar se ne këtë punë kemi Fariu. Ai shiko çfarë drame ka. Ai në ditët që kapen 2 ton kokainë, në ditët e zbulimit të korupcionit të inceneratorëve, në ditët e korupcionit galopant të një nivelit të një piramide të rrogave të urdhëruara nga Edi Rama dhe pushteti. Në ditët e këtyre ai shan miqtë. Tani dua të them. Shurin se kemi lënë fare, po do të bëj një pyetje direkte. Dua të them një gjë shumë të rëndësishme. Burime shumë serioze konfirmojnë që të huaja, përfshirë këtu Euroatlantike, që sjellja e Lulzim Bashës në çështjen politike që ju dha në dorë midis tij dhe Berishës për fitimin e partisë është menaxhuar në mënyrë kriminale nga Lulzim Basha dhe është degraduar deri në shkallën e sjelljes të hekurave dhe atyre menteshave që ka sjellë atje. Dhe ne nuk kemi asnjë të dhënë që zëvendës ambasadori që vajti atje nuk është i tronditur dhe i habitur që ky njeri do ta shpëtoj partinë me brava. Dhe kjo gjë ju bëjmë dije që Lulzim Basha është totalisht i braktisur nga ndërkombëtarët. Dhe data 8 dhjetor, data 8 janar dhe ajo ore bekume që po vjen atje do të sjellë vërtet një pranverë të re politike dhe zhvillime dhe balanca krejt të tjera politike në shtetin.
ta do ta marrë llogarit. Jo, s'ka problem. Jo, te curi jemi. Po do të di më shumë opozita pse nuk e shkruan këtë? Më intereson ta mbajmë këtu. Pse nuk i drejtohet shtetit opozita dhe thotë atje ka njerëz armatosur. Ti si ja bën të pyetje, je më afër ty. Unë besoj që kjo është bërë. Është bërë. Kjo është bërë Po dhe këta e thonë më që ata janë njësoj, ç'do t'i drejtohen shtetit? Këta e thonë që Rama dhe Basha është e njëjta gjë. Si do t'i drejtohen? Ramës na mbron nga Basha. një polici s'është asaj Ramës asaj Bashës. Ajo është në letër. Ajo është në letër. Me letra komunikohet këtu, po. U do të thosha Ju këtë dini shumë mirë që policia u është do të thosha këtë që Basha është i përmalluar për një incident, po nuk do ta ketë këtë mundësi. Kupton, sepse edhe ata që do përpiqeshin ta mbronin atë nga analistët deri te ndonjë ndërkombëtar, ajo ndodh të shtëpinë ku ai ngjarja ndodh të shtëpinë aty dhe përgjegjësinë rreth pare ka ai që është aty. Po do ai do thotë këta po vrasin Tani një tjetër. ka dhe një problem Do thotë ai. Çuri. Ta thotë ai vran një Çuri, tjetër. shiko si më duket mua. Ai do thotë përgjigjen gjithsesi. Dakor. Shiko si më duket mua kjo gjë. Ai do të thotë çfarë të doj, por ajo ditë nuk mbaron aty. Jo, një minutë, një sekondë, ja, shiko. Un kam Për ta hapur çik më gjerë. Një sekondë Oli. Un kam shqetësimin që mos prodhohet ndonjë viktim, se ajo ditë sigurisht që s'mbaron aty dhe me një viktim apo 2 apo 3 apo 4 ajo ditë vazhdon më shumë se sa aq. Por këtë ju nuk e shmangni dot. Nëse ata që janë brenda kanë vendosur të bëjnë viktima, do t'i bëjnë. Dhe përgjigjja e tyre do të jetë që këta vranë njëri tjetrin. Do ketë palë do jeni faj njëra tjetër. Sa janë ata të armatosurit aty. Jo, po do të thonë si shta Berisha atëra që këta me styrolapsa, me çadra, me... Shiko tani. Edhe ata kështu do thonë. Ka dhe një problem. Ta vranë njëri tjetrin do thonë. Ja, se ka dhe një problem që ne nuk duhet i shkojmë. Se në qoftë se unë nuk e mendoj dot, me thënë drejtën Çani. Jo, këtu ka viktima dhe prapë smeret unë me thënë drejtën nuk e mendoj dot. Tu vriten kot. Zoti Çuri. Po, Unë me thënë drejtën nuk e përfitoj dot që fuqia më e madhe e botës të vitet të merret tani me një njeri që ka marrë ca brava, ca hekura, është vetë mbyllur, është vetë rrethuar bashkë me gazin. Fuqia më e madhe e botës e kupton. Me qoftë fuqia më e madhe e botës, nuk ka punë, ka mbaruar punën. E ka me veten në Ylli. Se i shpëton fytyra. Çfarë fytyrë më? E di që ka fytyra që dhe mund të largohet një fytyrë nëse ka bërë gabim. Jo, po e ka me veten ata, se po ja mori Berisha Selin. Çim beti më shpejt. Po e thoni ju këtë që është. Dhe në ngrata kot. Ore vërtet po e thoni Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një letër pa vlerë. Ore vërtet po e thoni Shtetet e Bashkuara të Po mi çdo të Amerikës. Janë kaq pa punë. Po mi pse ma Jo, gjithë sigurisht që duhesh Po kryesor. ndoshta mund të ketë thënë në një bashkë ti thotë. O zotri, mos fut ka qekur. Nuk të vazhdonte puna. Mos fut ka qekur brenda. Po s'do vazhdonte puna sot. Elimino hekurin. Mi po ai po vazhdoi puna. Në fytyrën e vet ata Orakip. Sepse ata po fut Berisha të shtunën, del në ngrata një letër pa vlerë. Merret shpaja me këtë punë, merret një zyre caktuar më për idë. Gjithsesi, Zyre të caktuar më po tu Ka bie. një zyrë më që mbulon çdo Ore shtet përballë 2 milion njerëzve bie i autoriteti i një shteti. Ku ti Sa do plasë? të vegjël që jemi ne. Sa për njerëzit rinë ata. Sa do Standardi dhe niveli i Bashës që e ka katadisur punën këtu që të mendohet që Amerika është e angazhuar për duke mbështet Bashën. Duke mbështet. Po mi mo. Historia e politike. Tani një pyetje që kanë shkurtur, do të nis me Çurin se nuk ka formë. Me thellë se kaq ka punëse. A mendoni që mund të degenerojë në dhunë protesta e ditës shtunë dhe të jetë kjo, nëse degeneron në këtë mënyrë, të ketë qenë ky një kurth për të futur pjesën se, shiko, gjithmonë ata me idenë që Lul Basha tani po lufton me idenë që Berishës i kemi varur një gur shumë të madh në qafë. E varë amerikanë, domethënë, pas. Dhe me këtë gur kaq të madh në qafë, I do mbytej. me një ngjarje tjetër, guri dyfishohet. Edhe domethënë mos duket si një përpjekje për kurth kjo. Ka një frikë edhe nga raportimet mediave tuaja si gazetar që përveç pengesës së bravave dhe të dyerve të blinduara, brenda do ketë dhe njerëz të armatosur. Dhe nëse shkohet drejt këtij skenari dhe ajo protestet të pasnesërmes prodhon viktima, sigurisht që përgjegjës kryesor do të bëjnë Berishën, që ngriti njerëzit, që drejtoi drejt Selis, Po, më fal, jo, Kujtoni sulmin e Trumpit dhe Kapitolit. Jo, Kush u dënua? Ata që sulmon. ata që su Dhe ata tani sot për shembull ka filluar një operacion tjetër më i madh. Por kemi një problem. Pra, Jo, përgatitet skena. Kur ju thoni një minutë, kur ju thoni një minutë, jo të mos e tremim këtë gjë. Po përgatitet skena e krimit. Te ty po për të shkuar më tej.
Vetëm ka Ta marrë haku nesër, po, Je, s'ka je, problem. je. Nesër s'të leon. Për të shkuar më tej. Për të shkuar më tej. Okej. Jo për të shkuar Por më tej, opozita kjo- ka bërë kjo thirrje, është- kjo është opozita, kryesore Sali që duhet Berisha, të theksosh ti në këtë emision. jo, po Se ngerëm të dyert janë gjë me Jo, pra thjeshtë. këtu të njerëzit brenda. Njerëzit Atëre, brenda do të jenë të armatosur. Opozita, Partia Demokratike vërtet, që thotë Sali Berisha dhe të tjerët, Po, dhe ne besojmë, në bazë të antarësisë që kanë, janë në një gjendje, e kanë thënë, e kanë shpallur që njerëz të armatosur ka brenda. Ky shtet që kemi ne, pse nuk shkon brenda, se Si intereson, ka njerëz nuk dërim, thot, është punë e tyre. Ta tha kryeministri Troç. Jo, Edhe kryeminist- policin po e thirrën, tha, nuk e çojmë, Jo, tha, se është punë e pra, tyre. po jo, do kryeministri bëhet ka thënë kështu. asgjë Ashtu ja ishte te neve. Të paktën Ja, në një ke komunikim dëshmitar. që kam padur unë jo me Nuk e kryeministrin, çojmë policin, tha, është punë e tyre. Ka durim, tha. ka patur, thatë, zero kërkesë për të shkuar atje. Te neve tha Se dhe ajo po ashtu ta do thonë, thrasin, mos- tha, s'më nuk thonë Po e ka thënë ai, nuk e nuk përfshin është fare Jo, policin. jo, po më ai nuk thot gjithmonë të vërtetën. zero kërkesë. S'ka Po mirë, ndoshta fari opozita duhet ta Ja, ata marrin